tani do të kalojmë te ftesa. Dhe jo vetëm valon edhe ti, po të gjithë ata që dalin jashtë komfort zonës arrin suksesin. Të guximshmi i ndihmon Zoti. Ftesa edhe kjo që e vogël ka guxu. Guximin e parë regjistrova aktrimin. Krejt thonin jo. Pse? Po isha e re, nuk kanë mendu që e kom seriosisht. Ndështa, kur thua e re, sa vjeqe ishe? Më falin dhe Resul, ftyrën e ko për seriale. Falim dhe 17, kur jom pranu në aktrem në Akademinë e Arteve, në Prishtinë, po fillova qysh ma heret me i pregadit prind që unë kam me studiu aktrimin, unë kam me vazhdu karrierën si aktore edhe kuptënëm se unë po du qështu. E me thënë drejtën, familja ka pas qef me shku kah mjekësia. Si të gjithë? Edhe ma mirë, kime pas një jetë ma të rehatshme, jo familja, jo ajoj. Kjo, kështu që... Lidhejt diçka familja jote me mjekësin? Po, po e kemi në ordinancë Malisheva tje. Hazrolli Poliklinika, edhe aty punon babi, e menaxhon. Masnej edhe kështu lidha jo që hajde se pak ma mirë edhe mjekësi edhe ki punën me orar edhe e bën jetën pak që shtash ma familjare, po. Gjë pak ma përmështë. Po, ti qik edhe ma mirë për ty. Po, unë thash jo, unë aktrimin. Po, ende nuk menojshin që unë e kam seriosisht këtë punën e aktrimit. Edhe than, a kini plan B, që nëse nuk bëhet aktrimit, qka kishe pas qef me bo? Edhe thash, jo, s'ko menu heq plan B, o aktrimi o s'ko. O heq. Kështu që aty e babi e kuptoj që, o, do me thonë kjo, seriosisht po mendoj ka për aktrimin. Edhe aty kanë fillu me mbështet, prej asaj dite e dheri sot asniherë nuk janë nalë të mbështet, në gjitha aspekte, qka ata kanë pas mundësi, edhe po du me i falendru publikisht se nuk e di që shështë mos me pas më bështetje prej familjes, nëse flasim për karrierën si artiste, edhe pse na jetojmë ndoshta me një rreth pak më ndryshe, unë thash, unë vi prej banjës Malisheves, ndoshta për disa persona njerëz është pak më e vështirë me kuptu një femën artiste, aktore, me bo karrierë ose jashtëtit, ose loj-loj filma, loj-loj skena, mirë po printe mi, e së të mos babi, gjithmonë ka thonë që ti e kim bështetjen tonë dhe veç vazhdo me karirë, asë njëherë penges. Të gjithë, kur janë studime, e synojnë Hollywoodin. Po. Të gjithë, kam njohur dhe njoh shumë, derisa ishin studime, pasta edhe aktorë, që ëndër e kanë Hollywoodin dhe Oscarin të afitojnë. Po ti prej nga në Stambol, prej nga në Lindje, në Turqi. A beson që nuk e komendu asë njëherë Hollywoodin? Mundet me qenë për shumë artista, edhe nëse vjenë mirë se ortë, ajo ndër e bukur, ajo realizim, ajo karirë, jëmë shumë e hapun. Mirë po, unë edhe kam qenë Amerikë, jëmë këthy me vetë dëshirë prej Amerikës, edhe kom vazhdu rrugën drejt Stambolit, e kom për cilë energjinë e Stambolit, energjinë dhe industrinë e Stambolit shumë aheret, e kumë nuhatë se qëfar është të ndodhë me Stambolin edhe me Turqinë si industri e filmit edhe e serialeve, edhe nuk më kam jaftu një karjerë lokale më i me qujtë, kumë do është diqka ma globale, internacionale, edhe unë mendoj që për Evropë, Stambolit është një ndër vendet më të mira, edhe ma të qëllume me fillu një karrierë si një artiste, e së dëmës prej Kosovës. E fu tani, po si ishte fillimi? Qëfar gjekët ditë të para, qëfar bëjët ditë të para? A, Resul, unë e fitova një bursë 50% në universitetet, jam e fillu master për regji edhe produksion. Po, për me shku, u dohke këgja një farë. Kur shkova në Stambol në fillim, asë gjuhë, asë banim. A njëshe gjuhën? Asë shëqni. A njëshe? E njëshe me vesh, po. E kuptojshë pak, se kom pa filma,
Mirë po... Ne, kemi do fjallë njëta, po... Kemi barbarizmë, po, që kanë betë... Kanë betë, se ai pushtimi 500 vjeqara, ai na kalon shumë fjallë turke, po... Resul, ato fillimet, ato 3-4 mujor shi i parë, unë në Stambol, e vetme... Shkove vetëm? Shkova. Nuk qoj babi? Shkova me një bilet, jo, nuk më qoj babi. Nuk më qoj edhe familia ishim pak skeptike që... Hajde aktrimin, hajde Prishtinën, po tash... Po tash ku, në Stambol, reqë tu pak edhe të kema për vetës, edhe një qikë në familje. Po, ishe ajo që u dëgjeshin disa lajme për Turqinë atë ku, po flasim para 4 viteve, nuk ishë bash vendi sigurt dhe jeni vajze vetme, po donë me shku me fillu gjithçka nga zero. Këto nuk janë të lehta as për familjen, me i kuptu, po... Një farë tipi edhe unë që nuk kërqysh nuk mbind, ke kërkush me unë nalë. E ndjeje? E ndjeja, e ndjeja është diçka që unë nuk me mja spigu kërkuj, që shë unë jëmë një atë ko, mirë po kur gjo nuk ndikoj këtë unë. Stërhiqë të diçka? Veç unë e po du me shku, unë ja dalë. Edhe kur shkova në Stambol e pashë sa e fështirë është, i ngatrojshë abre rrugët. Rrugë të Resul. Po, dhe nëse e ngatroj një rrugë Stambol, nuk është të zhjo. Ato metrobuset, ato metrot. E, fillova pak me qajta, në fillim, se thash, s'po di, 22 milion banorë, Stamboli, edhe nuk disha ka mja majtë, ku me shku, qysh mja bo, gjuhën jo, as për market, ndështa, me u gjindë ato fillimet e mija. Stambol nga pak me anglisht. Me anglisht pak, e ata anglishtën jo fort mirë, shumë pak i flasin, dhe shpaj ju karoha me shku, shumë pak, e u mundojsha me ato temen me u gjindë, po nuk e qelësha telefonin edhe mjë thonë të shpisë që nuk po mojë, edhe jëmë shumë keqë, se thesha, karanta ta jëmë të thunë që si e të mujtë e hajde këtheu. Këtheu, ata jo për që mu ma ka ndasht të keqen, mirë po, prej asaj dhimbjes që je vajzë e vetme, e rinë mush, e ndështë të nuk mushe. Qaja me vetën në për trenat Stambolit, me rallë. Si në ta filmat e dikurshëm të turkë. Si në ta filmat e ty ofër dritarës. Po kom qajtë edhe ndështë të printe mi për herë të parë, po e ndëgjojnë këtë histori tash. Sa dhe asë rëmë së të shojnë mami. Që unë kom qajtë edhe jo ndi shumë e vetëmume në ato mujtë e parë në Stambol. Edhe pse kemi shumë ofër Stambolin edhe ka shqiptarë. 22 milion e vetëmume. 22 milion edhe shumë e vetëmume. Edhe ka njerë më shkoj kemenja, o, që tash, edhe me konë shumë keqë, shumë brej kom larkë të shpisë, që shme shku, dilë shumë balkon edhe i ndaj shatë ato. Kur është ai momenti kur fillove ti ta marrësh vetën, them, ha? Të ecësh, drejt asaj që jetë anjë. Mu edhe pandemija më kanë zonë Stambol. Edhe pandemija? Edhe pandemija, nuk mjaftun edhe këto fillimet e vështira dhe gjithë shka që fillova onë me një actor studio, me shku me marrë edukim për aktrim, mandej, shkova, fillova edhe me kursin e gjuhës. Kretë këto i fillova, mi po pandemija, mi stopoj pak, ndaloj, do me thonë, këtë vrullin që une pata për një karierë. Nuk disha që ka me bo, se mbeta edhe nguju me 6 mujtë ditë në Stambol, pa ardhë në Kosovë fare. Aty, jo që këmë reflektu me vetën, po sa plani u bo, sa puna me vetën, sa dojsh... E me ndojshat që ka nëse unë nuk munde me imri këto gjana, qysh me u këthy? Se krenaria që unë e kam, ajo që jo, unë nuk gudzoj me u dërzua s'pak, se unë kom njës këto dhe kam e shku dërë në fund me ato që ka duen. Mandej, krejta i fillimi ka qenë me festivale, fillova me punu në festivale, e folësha puna që unë e flasët dhe anglishtën edhe turqisht, edhe me gjermanisht jo më gjindë, aty fillova me konë e dobishme për njerëst, jo veç pëse jam artiste, po flasë gjuhë, jam e komunikushme, ato, këto, sen edhe fillova me festivali edhe aty nuk e di as vetë që shka fillu rruga, po krejtë jënë hopë dyrtë kompletë edhe veç më kametë, veç aje që ti punon edhe dënë me hecë për para. Edhe aty fillova me njofë njerës tri, me pasë mundësi shumë të mira, saj përket aktrimit, po më ndaj filloj edhe produksioni. E, të ndalim të aktrimi, role që ke realizuar. Po, unë kam pas role ma shumë teatr, sa kam qenë, sa jam edhe jam aktore në Turqi, kam pas role të fillu prej Molière,
edhe role të tjera, moderne. Roli që më kalon shumë për shtypje ka qenë ku më lujt një karakter të një gruas. Në, është Dario Fo, shkrimtar, autor italian. Po flet për në teatr, po kur kalove në film? Dhe pastaj... Teatr kalova në film para një viti e gjysmë ndoshta. Filova me audicione, filova me menaxhmente, atje gjithçka funksionon karrierë internacionale. Me menaxhment duhesh me pas agentin privat që ai dërgon ty në për projekte. Nuk funksionon sikur në Kosovë, si që dinë gjithë. Me njoftësi, ndoshta, unë ty të kam shok, ti më ki shok, pe një, hajde se jenë ato e bo një film, nuk ndodhë. Okay. Gjithmonë duhet me agente dhe me menaxhmente shumë të mira, me punu që me pas sukses. Aty fillova me prezentu vetën, e mandej fati jem... Dhe sot, nëse duhet të japësh disa fakte të karierës tënde, cilat janë? 1, 2, 3, të arriturat. Kur jemi të roli, është një rol që kisha pas qef me full, ma ndej ma gjatë edhe me... Edhe kur del filmi... Do të flasim do një herë tjetër, po. Kur del filmi, që ka qenë një rol shumë i veçantë dhe me... Si me priardhi shqiptare, një vajzëre. Mirë po nëse unë... Filmi gjatë. Filmi gjatë. Me trajë gjatë, një rol kryesor, ku fletë për një vajzë kosovare, që nisë drejtë Stambullit për me punu, jo për me studiu. Historia jote? Historia paka shumë si e imja, mirë po roli nuk ka qenë një shkrum për një shqiptare, ka qenë për një ruse, nuk kanë ujtë me gjithë aktorin. Disa muj, ma ndeje unë kom shku e kom fitu audicionin, edhe... Ja ndrove. Edhe ja ndrove ati në pak. Ok. Kur do tjetë kyrën? Tash veç se ka përfundu komplet filmi, është në disa festivale, ka me qenë... Po merë pjesë në për festivale. Jo, ka me qenë festivale si Work in Progress, i thojnë e zhvillën projekti në fazat përfundimtare, okay. Si që është post-production. Aty tash krejt me montazhe me këto, i përfundojnë edhe po besoj që ka me qenë në festival, premiera botërore ka me qenë në festivale, si që janë kategorisë A, po presim me qenë aty premiera edhe unë me shumë qef që ka me qenë pjese e festivaleve. Përveç si aktore, si producente, qëfar po bënë? Si producente është e mahnitshme sa mirë ka shku udhëtimi, edhe sa krejt rastisht ka ndodhë gjithë qka, se e komendu produksionin diqka matutje, me qenë masi që ka me kriju një komfort në aktrim, mirë po ndodhë i krejt rastisht edhe nevojshme. Tash, unë e kom një kompani, cila është në rritje, kompani e produksionit, Film Station Company, edhe është, jam të prodhu filma me krejt ekipin që unë i kom për redh, njëtën ku unë punoj në kompanin MTA, filmja pëm në Turqi, kompani fantastike edhe shumë e madhe, aty punoj edhe si ortake për co-production minority edhe co-production, shumë mirë po hecë edhe... Sa tash, firma ke realizuar si producente? Si producente, tash është filmi katërt. I katërt? I katërt, që ka me hymë në gjirime. Me trasht të gjatë, po flasim, të shkurt nuk po i numëroj si, pare. Si nxjerë fondet? Fondet zakonisht, unë jam edhe producer in development, që i thojnë producent i zhvillimit një projektit. Edhe krejt këto bohën në shtetet e Evropës, të cilat i hapin dyrët për artistët të rinë edhe kryojnë fonde, që ti shkanë si artiste edhe e mbronë projektin tëndë. Aty merën fondet, aty prezentohet projekti, gjendën co-producentat ose bashkëprodhus me thonë, se më falin për tërmet anglisht, mirë po këto krejt nga punoj me kësi tërme edhe më ndej është e pështirë po. me i përkësi. Krejt aty gjendën ato bashkëprodhus, fondet, gjithë shka edhe aty fillën rrugtimi filmit. Filmi sa kushton komplet filmi? Po diku 10 milion kushton. Okay, nëse flasim me që ato lirat që shpërfull. Në Shqipëri zakonisht pyesin me trehat apo me të vjetrat? Me lik të vjetra. Me lik të vjetra. Si statista mund të më ardhë? Nuk, janë ato, janë fondet e filmit, mirë po, jam shumë e lumtur që jam bashkëprodhuese në atë film, edhe po pretendoj që me xhiru edhe një film në periudhë kohore të afërt në Kosovë, me artist vendas. Ok, atër, me mezi po presim që këto që janë duke u zhvilluar, tani t'i shojmë në ekran. Nëse artistët e rinë e shofin këtë intervist, edhe dëshirojnë që me mësu, ose me pas një ndështa fjali motivuse, unë veç kisha dashë me thonë që
ndinu shumë falenderus, për shka të që keni edhe më rini në karier, nuk duhemi me u krahasu me askënd tjetër, se pak edhe pozita geografike neve na, na stepon në shumicën e rasteve kur vim për një vendit vogël, po kjo nuk do me tha asgjo. Na kur dalim në Evropë kemi qenë gjithmonë të barabartë me gjithë tjerët, veç varësisht prej punës tonë që e bajmë, edhe më se ndëgjoni askënd për karrierën tuaj, për ëndrat e juaja, se veç ju e dini se çka keni brenda vetes. Faleminderit shumë.